kam dalë me një bluzë që ma fali një fansim, cilin do taftoj dhe i jeton jashtë, është i tharë i Petrozhejt, ku a i ka përmbledhur, më pëlqevi shumë kjo edhe nga ana artistike, po dhe nga ana ideore, ka përmbledhur Skënderbeun si përfaqësues i lirisë, Adem Jasharin si përfaqësuesin e besës mes shqiptarisë dhe Petrozhejin si shkencëtarin e madh të gjuhës shqipe që e ka studiuar si rall kush. Do ta kem të ftuar dhe do t'ja zbuloj emrin e tij kur ta kem këtu në një ditë tjetër, por ai më tha diçka. Ti je shkencëtar i gjuhës, është me nivele, tha. Gjuha shqipe është shumë e thellë dhe e ndarë me shtresa sipas gjërësisë që mund të kuptojnë njerëzit mbi gjuhën shqipe. Dhe që të arrish në maj fare të gjuhës shqipe, tha, është një gjë shumë e vështirë, ndoshta këtë ka tentuar ta bëj i madhi Petrozhej. Nuk e di nëse ndan me mua të njëjtin mendim me këtë që thash që ka thënë ky fansim apo jo? Po,